Një minusit në 97-shin, avokati Baram Kelmandi ngriti akt padi kundër Slobodan Miloševićit dhe regjimi sërb për gjenocid ndaj popullit shqiptar në Kosovë. Ata akt padi në gjykatë e Strasburgut, gjykatë e Evropiane, avokati e pagoj me kokë, kokën e vetë dhe kokën e dy djemë vetë në lullet të rinisë. Plus, Ministrin e Drejtësisë, plus qeverinë, a kondërmend dikush të ngrinë do një akt padi kundër Sërbisë, apo jo? Na do të ambullojmë gjykatë e Strasburgut me akt padi të shumëta. Ka regjionë, regjionë që se cita është veç e veç kërkojnë nga një akt padi. Gjakova, Prekazi, Krushe Madhe, Soareka, mos i përmendit gjithat. Dhe është maramense që asni ministri, asni minister, as oda e avokatëve të Kosovës që 18 vite nuk e ngriti asni akt akuz kundër Sërbisë. Edhe është një situatë, po e thama shtëve pa drejtë, për plot për këtyre krimeve, për shka drejqia, skandore drejqia. Ndjerë në studime, u tha për çdo folqi, se nuk ka ndohë drejqia për këtë rashtë, në studime të vështesh. Gjendja është, si vion, inderun deputet, Republika e Kosovës nuk është palë kontraktuese me Gjykatën Evropiane për drejtat e njerëzit në Strasburg. Edhe nuk mundet me qenë si shtetë palë në këtë gjukatë. Pra, ne si në qanë, si qeveri, e kemë pa mu ishe me qenë palë. Po, mu i përkrave, pra, mu i përkrave me në gjitë, me sponsorizu, me në mirë mu, iniciativa që vinë nga individet, nga qëqyja civile, edhe nga cili do mekanizëm që e këzën të drejtë, pra, të ngritje spadise. Ju farinderit.